Përshëndetje Galactic Kings, përshëndetje Dori Daltin, të dashur fëmi të vegjel basketbolist të talentuar që ushtroni këtë sport prej kohësh. Ju përshëndes dhe ju uroj rikthim sa më të shpejt tek fusha e basketbolit, ashtu të bukur si zogjt e parketit për të demonstruar pasionin dhe hobin tuaj në këtë sport. Uroj shëndet për secilin nga ju dhe familjet tuaja dhe ju pafsha duke luajtur, duke u stërvitur e duke shënuar ato kosha të bukur. Së shpeti ne do të vim me kamër për t'ju xhyruar talentin tuaj. Ju përshëndes, juaj miki i madh i miqve të vegjël Dëfrimi.